Balkani përëndimor mbetet për përsi strategjike e bloku dhe është politika e jashtme më e rëndësishme për të. Kështu shprej shefi i politikës e jashtme të bëhes Josef Borell në nisjet e darkës jo formale, me përfajsuesit e gjasht vendeve të Balkanit përëndimor, Shqipëris, Kosovës, Bosnjer, Segovinës, Macedonis, Malitëzidhe, Serbis. Në kryet agendës e bisedimeve ishte situata në rajon pas nisjes e agresionit rusë në Ukrajin. Balkani përëndimor nuk është oborë yun i pasmë, por oborë dhe ne dëshirojmë që të përbalimi së bashku me veprimet për qarëse të rusis drejt për drejt në rajon, për mes dezinformimi dhe sulmeve kibernetike. Lufta e fundit në Evropë ishte në Balkan, tani është në Ukrajin, dhe sot do tjetë një rasti mirë për të diskutuar mbidikimin global dhe rajonal të kësaj luftet të Vladimir Putinit, një luft jo legale kundër popullit Ukrajinas, dhe kundër rendit ndërkomtar të bazuar në regula. Borel përgëzuj partnerët në Balkanin përëndimor që kanë bështetur sankcionet e bëhes kundër rusis, dërsa u bërithirje të tjerve të bëjnë të njëjtë gjë, një. Serbia dhe bosnia hercegovina mbeten dy vendet e rajonit që kanë refuzuar vendosin e masave në dëshkimore ndaj Moskës. Shefi diplomacisë europiane shfaqi shqecimet për situatën e bosnia hercegovin duke theksuar se nuk ka apsirë për cërnimin e sovranitetit, unitetit dhe integritetit teritorial, sa ka që presidenti i Serbis Aleksandr Vucic u shprej shqetsuar për aplikimin e mundshëm të Kosovës në këshirën e Europos, duke parlejmruar kundur përgjigje nga Serbia. është e qartë se disa njerës po punojnë për të destabilizuar të gjithë rajonin dhe për të destabilizuar Serbin. Nësa ata bën këtë, atëherë është e qartë, se për ta nuk eksiston asë marveshja Bruxellit, asë marveshja Washingtonit, asë rezoluta 12.24, dhe se do të shfuqizojnë plotësisht rendin juridik në dërkomtarë. Por Ministri e Jashtë me Kosovës Donika Gërvala nuk e përmendit që është aplikimit të Kosovës në këshirën e Europës dhe e furiseksin tek nevoja për integrimët të shpejt të Balkanit përëndimor në strukturat e bashkimit e Europian.